Miq të dashur, ne jemi rikthyer në studio për të filluar bisedën tani me mysafirët e ftuar. Do të flasim me Krzysztof Nadziejewiec, apo të njohur më mirë si Kristi. Është një make-up artist i brendit të njohur Dior dhe kemi të ftuar në studio dhe Filoreta Dobrën. Për të na ndihmuar lidhur me përkthimin dhe të na treguar pak më shumë edhe për trendet më të reja të make-upit. Good morning. Welcome, Chris. Mëngjesit, mirë se erdhët. Chris, është hera e dytë që je në Kosovë dhe fillimisht si duket Kosova, një përshtypje e marrim nga mysafirë që vijnë nga jashtë Kosovës. Is the second time that you came here in Kosovo. What are your impressions about Kosovo? You can tell us. Yeah, it's in fact it's my second time, but yeah, I didn't have time to explore the city and to take something from this city, from this country, only during the traveling. But I hope so that 2018 bring me something new experience. This is the launching time. We open here the new doors. And hope so the next year will bring me something really. We hope so. Hope so, yeah. Është vërtet që është hera ime e dytë këtu, po nuk kam pas kohë për me eksploru ma shumë qytetin, se është koha e lansimeve edhe nuk ka pas mjaftu shumë kohë, po shpreson që herën tjetër me vizitu ma shumë qytetin. Nuk e pas kohë me vizitu qytetin, po besoj se ke pas mundësi me taku njerëz, me pa femrat kosovare, edhe një mendimi juaj si duken ato dhe çfarë mendoni për make-upin që ato bëjnë, për grimin që bëjnë? It's true that you didn't have time to visit the city, but maybe you meet people, so you met women here. What do you think about women here and their makeup? In fact, I met only the people from the company all the time. So what do you think about my makeup? Your makeup is great. It's really nice. Really perfect balance because the coverage between the highlighting, it's not too much. It's really trendy stuff. Because right now one of the hugest trend it's to compromise between cover, between the highlighting, between some defined things on your face. For example, the brows, for example, the eyes. You need to find the perfect balance and one main hero. Është perfekt, po se ki balancim në mes të make-upit, se trend i kohëve të fundit është balancimi, do më thonë më bo mos më dok shumë coverage, shumë bulus ashtu, po më dok sa ma natural. Po vjen mirë që ndëgjoj këto, sepse shpeshherë marr kritika nga familja, shoqëria, se po shumë make-up, është mirë, profesionisti po që nuk ka shumë. It's good to hear that because she takes a lot of critics from the family that she puts a lot of makeup. Oh, come on, you're working in TV, you need to look more beautiful than you are, and thank you, Chris. TV have some rules, the special light and everything, but it looks really great, yeah. Thank you. Arsyeja e vizitës së tij pra është lansimi i produkteve të reja të brendit Dior. Sot është një gala mbrëmje organizuar për ta treguar pak më shumë rreth këtyre produkteve të reja, apo jo? Okay. Your visit here is to launch a new product here, and tonight it's an event that is going to happen. Can you tell us a little bit more about this? Yeah, today it's the official part when we started our new journey, our new doors here in Kosovo. Of course, my visit here at that time it's more for the PR time, but 1 month ago I was here especially for the training to show to the company, to show the girls and the beauty consultants how is the brand, how is the products and everything inside. The story, textures, all of the ingredients, our special my gosh, the molecules, special molecules inside from the different part of the world, and Nobel Prizes inside the heart of the formula. Yeah, we have a lot of
extra things. We have a lot of assets, and yeah, I show them everything at the previous time. And today, of course, it's a PR event. We opened the new doors. Yeah, but sorry. Sot është fillon një rrugtim I madh, pasi që bëhet edhe lansimi në eventin që komo mbajt sonte, lansimi për Dior, po ashtu herën e kalume, pasi që herën e kalume që ka qenë ma shumë angazhuar me trajnime që ka mbajtur për me reflektu edhe opinionet e jashtme se çka ndodh. Sonte kom e kun eventi më I madh. Më I madh. Mirë, besoj se kam e pas tëftuara gjitha femra këtë rast. She believes that we have too many guests in our event. Yeah, I heard that. I heard that it's a lot of person and a lot of guests, and hope so. We'll find enough time to introduce the brand, beautiful brand with a beautiful tradition, with a beautiful savoir-faire, and everything surrounded the Christian Dior. Hope so I will introduce to tonight. Shpreson që do të ketë kohë që të prezentoj brandin dhe gjithashtu të bashkëbisedoj me mysafirit e ftuar që do të jenë sonte. Sa gjatë apo sa shumë keni punuar, Chris, me arrit deri këtu ku jeni sot? Si e përshkruani ju këtë rrugtimin tuaj në përgjithësi? How long did you work to achieve here where you are, and how would you describe your journey until here? You know, this is the effect of my 13 years hard work, improvement, and self-education in beauty industry. Kjo është një rezultat I punës së tij pothuajse 13 vjeçare në vetë edukim dhe në industrinë të bukurës. But in company, for Dior, I'm working around 6 years, but in the beauty industry, it's a 13. Në kompani është duke punuar pothuajse që 6 vjet, po në industrinë e modës apo të bukurës punon një kohë më të gjatë, rreth 13 vjet. And every year, every country, every person, every customer, everyone brings me something really new. You know, the new knowledge, the new experience, and yeah, this is the part of the self-education. I'm so really proud. Çdo herë mëson diçka të re nga konsumatorët, nga njerëzit që I takon, kështu që edhe kjo është një farë forme një vetë edukim në punën që e bën. Themi kjo fusha e make-upit është një fushë në për të cilën ka të reja ko pas kohe. Tani kemi aktuale, si që përmendët pak më herët, konturat, pasta janë shumë në mod këto shkëlqimet, highlights, qërpikt, vetullat e trasha, ka po lëvizin trendet. The field of fashion it's changing, so now what is trend? I know that are highlights, contours, eyebrows. Where are the trends moving? It's so quite complicated because we have a different trends. You know, we know a lot of social platforms, they served completely different trends than, for example, the fashion. On the fashion show, you will find something completely different than the, you know, the social medias when you put the movies and pictures. If we're talking about the fashion, right now it's, as I told you on the beginning, it's type of this is the perfect balance between everything. We need to find the main hero, for example, the perfect complexion, not so really cakey, not so really coverage, because we need to separate this social life and the real life. In fact, when you do this type of the makeups, like on the social media, you need to remember to have the same light like there. Because this type of the makeups are, you know, too cakey, it's a little bit quite too much, and it not looks so good. Yeah. That's why the customer is so, sorry. Moda po ndron, kështu që
Trendet e fundit janë që mos të vendoset shumë make-up, me përjashtim make-upi që bëhet në skenë, do të me dalu jetën sociale me jetën normal, pasi që trendet janë të mos duket shumë kamuflazh, mirë po një grim sama i thjeshtë dhe ma natural dhe të bëhet balansimi. Kur bëjmë grim, sa për të postuar fotografi, e kemi dritën, rrizet janë më të veçanta, ashtu që nuk duket njëjtë kur jemi brenda dhe kur jemi jashtë. Ndoshta edhe kjo është arsye pse duhet vendosim make-up jo shumë. When we take photos, we have to have a little bit more makeup, so we would look to look better in the picture. Çfarë dallon në fakt? Ju jeni të përfshirë edhe në sfilata, aty ku modelet grimohen për sfilata, pastaj edhe me një pjesë në photoshooting. What's the difference? Is it better during the photo shooting or during the sfilat? You know, the photo shooting, it's a completely different way, like a fashion show, because the photo shooting is like, you know, the perfect light from every side. It's like, you know, the stable move or pose. You can work of this one perfect picture many hours or 10 minutes, depends of the model and depends of the people all around. Dallon shumë pasi që gjatë procesit e photoshooting mundesh me punu disa orë për një fotografi ose një diçka që ofse don me bo bukur, mbaret edhe prej modeles apo edhe fotografit. And fashion show, it's, you know, live streaming. Ndërsa në fashion të modës, në sfilata është diçka tjetër, sepse është diçka live. Interesante make-upi. Ka produkte të cilat nuk dalin kur nga moda, për shembull, siç është buzguqi. Pastaj ka edhe produkte të tjera, të cilat nuk dalin asnjëherë. Mund të vinë me ambalazhe të ndryshme, mirë po që kombinimi mbetet I njëjti. It's interesting about makeup that some products are not out of the fashion. For example, lipstick or red lipstick. Red lipstick. And some products, they will come with other packages, but the product is the same. Me siguri që mund ta tregoni pak më shumë. Can you tell us a little bit more about your products? Right now, the customers, all of the customers, they want to be close to the fashion. They want to be more fashionable and wear exactly the same type of the makeup like on the fashion show. That's why right now it's a huge trend to do this type of the really natural type of the makeup, where every makeup it's really natural. You know, the complexion is really pale. It's really fresh, it's really glowing without a lot of layers, because the reality it's only one. You don't have a time on the morning for the everything, yeah? Sot çdo kush po dëshiron me u duk bukur, për këtë arsye edhe njerëzit po dojnë me pas një make-up të thjeshtë, ma shumë shkëlqys, sepse edhe jeta është shumë e ngarkuar, nuk ki edhe aq shumë kohë në mëngjes për shembull për me bëu një grim diçka ma ekstra. Po dhe ma special. Mira atëherë Kris, për fund, mund ta tregoni pak, ta bëjmë këtë mos bëjmë shumë make-up, ta bëjmë pak këtë dallimin e grimit që përdoret për ditën, për natën. Çfarë do të këshilloni ju? Si profesionist I kësaj fushe? As a professionist of makeup, what do you prefer for the makeup during the day and during the night? What is trendy and what... Okay, the evening type of the makeup, it's more easier because you can create everything what you want, and mostly the customer choose the professional makeup artist to do this type of the makeup. The most difficult, it's a makeup for the night, for the morning, sorry, because grimin e mbrëmjes mundesh me e bo qyrdush, mundesh me zgjedh edhe një make-up artist profesional për me të grimu. Grimi më I vështirë që bëhet është grimi I mëngjesit, sepse because when you start to do this makeup on the morning around 6, 7, we know the reality. It needs to stay with you on your face till the end of the day.
mostly. It's true or not? It's true. Sepse grimin kur e bën e mëngjes, do të më qëndru gjatë gjithë ditës në fytyrë, për këtë arsye dhe është më problematike për të qëndruar grimi. Dhe sigurisht që produktet janë më të lehta për ditën. Për shembull, duke marrë parasysh sherkun, concealer or something else, do të më kon pak më heavy, ndërsa për ditën janë më të lehta apo jo? During the day, maybe we should use heavy foundations, concealers, and during the day, light. During the day, yes. You know, depends of the products. We have many products in the offer. And everyone, it's perfectly for the different type of the skin. On the world, we have a completely different type of this of the skin, and we need to match the right one. Some of the customers have a really dry skin. They are not so really comfortable with, you know, with a really light texture, maybe not a light texture, but with something really heavy and long wear, because it makes their skins more dry. Mbaret edhe prej klientave, si dhe prej make-upit, pasi që dikush mund të pas një ftyrë shumë të thatë dhe nuk është shumë mirë ta përdorin një produkt të gabuar që është ma mbulues, për shembull, se mund ta bëj ftyrën e tyre të duket edhe më e thatë se që është. Pra, këtë bisedë do ta përmbyllim me moton që është edhe juaja. Ju tentoni që jo vetëm t'i bëni të bukura femrat, por t'i bëni të ndihen të lumtur, apo jo vetëm me make-up, sepse ka dhe produkte të tjera të cilat na ndihmojnë që ta kemi një lëkurë sa më të freskët dhe ta mirëmbajmë atë. This conversation we will close with your word that is you try to make women not only beautiful, but also to make them feel happy. Yeah, but it's not my word. It's the promise of Christian Dior to make the women not only beautiful, but also happier. You know, it's a huge promise because he believed from the really beginning to wear them from head to toe, yeah, to make them to give them this promise and to make them more feminine, absolutely feminine, yeah. Nuk është fjala e tij, po është fjala e Krishtian Diorit, që ka thënë që dëshiron që t'i bëjë femrat jo vetëm të bukura, por edhe të ndihen të lumtura dhe të jap më shumë feminitet femrës nga koka deri te këmbët. Pra ti kompletoj apo. Yeah, but not only with the fashion, but with the makeup and with fragrances as well. You know, like something really complementary, you know, everything from head to toe. Që e përfshin dhe me thonë jo vetëm mod, veshje, por make-upin, produktet për kujdes të lëkurës, e tjerë. Faleminderit shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit. Thank you, Chris. Edhe shpresojmë që herën tjetër kemi pas dështë mundësi edhe me na demonstru një grimëtjesht. Thank you for your time, and we hope that next time you will demonstrate us. Of course, with a huge pleasure, with a huge pleasure. Thank you so much. Thank you.